Ilirmeta ka një korporat që quhet Lëvizja Socialiste për Integrim ose Partia Liris, apo mund t'i vëndë ndonjë emër tjetër më stremuar, se këta te dopjo e gjashtë rakis mendojnë që të bëjnë ndryshime. Ka një korporat cilin e ka vendosur në funksion të familjes ti. Çdo emrim, çdo punësim, çdo gjë që ai ka administruar nëpërmjet kësaj korporate, si parti politike, e ka përdorur për të zhvatur dhe për të pasur profitime personale. Sot që flasim ne, mund të konfiskohen çfarëdo lloj pasurisht, mundshme, sepse nuk ka asnjë gjë më shumë Ilirmeta se qytetarët e tjerë. Sot nëse një qytetar ka bër gabim, nëse një qytetar ka bër evazion fiskal, të vinë 300 fugona policie, 300 lloj prokurorish, e bashki, e hetim tatimor, e çdo lloj gjëje, sepse shteti funksionon. Çfarë ka Ilirmeta më shumë se këta të tjerë? Kështu që atë që çka Ilirmeta legjitimon atë që ka ndodh më vonë. Ilirmeta ka bërë evazion fiskal dhe ka fshehur të ardhurat, sepse me një tokë 500 metra katror nuk mund të bësh ti 30.000 të deklarosh 3-4 milionë euro pasuri, nuk ndodh. Ose atëherë ta përdorim Ilirmetën si ekspert të real estate-i dhe të gjithë ne shqiptarët të blejmë nga 500 metra tokë dhe të marrim se si kjo 500 metër shi tokë kthehet në 5 milionë euro, kthehet në një vilë në gjithë Lalzit që do ta kishte ëndër dhe miliarderët botror që renditen në për listat e Forbes, kthehet në një vilë në blok apo në komunë të kodra e diellit apo ku di unë se çfar alish verish është kanë bërë këta, nuk ka logikë ekonomike dhe nuk ka asnjë ekspert real estate apo ekspert i mundshëm i cili ta përkthen. Ky telefoni bën 1000 euro, sepse aq kushton. Nuk mundet Fiori ta shesin 5000 dhe 10000 sepse nuk ta blen njerëj. Nëse është shitur toka Ilirmetës si kryeministër 10 fishin apo 20 fishin, atë të më e thot, unë kam përdorë emrin e kryeministrit vendit, se nuk është Michael Jacksoni, se problem shkyn e Michael Jacksoni që ka bërë nga 1 milion 10 milion. Është Ilirmeta një njeri i rëndomt, i cili ka qenë kohën e dur dhe në vendin e dur, dhe sot qfar mban barku në zjerë pardhaku. Niveli i këti personajë shikohet gjatë kohës bas dopjos dytë që konsumon dhe perlat që lëshon. Gjithsesi, ju jeni shprehur edhe më herët që nuk shikoni se divorci i çiftit Meta Kryemadhi mund të jetë real. Pra, jeni shprehur që mund të jetë fiktiv për të fituar kohë. Unë edhe shpresoj që mos ketë një divorc midis tyre familjar, sepse familja është e shenjtë dhe çdo njeri ka drejt ketë një familje dhe fëmijët të rriten me nën dhe me babë. Ja uroj me gjithë shpirt të tre fëmijëve të tyre dhe këtyre dy bashkëshortëve. Unë mendoj që ky është një divorc midis dy partnerve ekonomik, dy partnerve të cilët kanë pasur një korporat në administrim, e kanë administruar në periudhat ndryshme, kanë pasur ato aksionet e tyre me njëjtë tjetrin, kanë pasur përplasje për shkak konjunkturave brenda kësaj korporate ose kësaj partie, dhe sot flasim për dy njerëz cilit njëri respekton organet e drejtësisë, i bindet organeve drejtësisë, shkon paraqitet atje si një deputet e kuvendit Shqipërisë, shkon jep deklarimet dhe në një formë korrekte del nga institucion dhe nuk komenton atë çka tha brenda, siç është rregulli i gjithë. Ndërkohë kemi një njerëz të lajthitur i cili nga zori i madh dhe nga ajo çka i kanë shpjeguar avokatët e tij, nga çfarë rrezikon të ndëshkohet, del dhe përdor një standard tjetër, i ndryshëm nga partnerja e tij Zonja Kryemadhi. Kështu që këtu ka një përplasje, këtu ka një diskordancë të gjërave. Ditën e vijim unë pres të shikoj një paraqitje, sepse nëse mbani mend Fiori, edhe Sali Berisha një tjetër gjë bënte. Ditë atje nuk e respektonte, po sot e ke bën xhiron të Arac. Dhe kur drejtësia jep një vendim, nuk është as Ilirmeta, as Sali Berisha, as kush tjetër që nuk është më i fortë se shteti.
shteti e kap lepurin me qere, kanë thënë populli, dhe këta janë një lepur i cili sa do që do të vrapoj... Dhe si pasi që farë pritet në ditët në vijim? Unë them që Ilir Meta të gjithë të del politik, gjithë të lumë që lëshon drejt spakut, është pasqyra asaj që ka do t'i ndodhë. Unë mendoj që Ilir Meta arrestohet brënda shtatorit, ose do të ketë një mas sigurie për të shtënguse që mund t'jetë blokim për shaporte, mund t'jetë detyrim paraqitje, nuk e di se cila është, ata e kanë ndorë prokurorët e spakut, por që do merret një mas për atë njëri, do merret sepse shkeljet, flas për dosjen time, nuk e di fare se çfarë kanë dosjet e tjera, as nuk i hy fare asaj pjese, shkeljet që ka bërë, parat që ka përdorë, janë shumë e rëndë, nëse do të ishte një qytetar tjetër, nëse do të ishte një qytetar i zakonshëm që do të kishte bërë këto gjëra, nëse do të ishte një biznesmen i cili do të kishte bërë këto lloj transfertash, do ta kishin ngrirë, do ta kishin pir gjakun derisa të kishte dhënë llogari deri në momentin e fundit. Po aty bëj një pyetje që ju a kanë bërë më herët zoti Valteri. Ka disa vite ju e tha dhe pak më parë duke nisur që nga çështja Qes Dia rreth 3 vite që SPA ka nisur hetimet për zotin Meta. Fakti që këto hetime zgjasin pa fund, sigurisht që edhe dërgesa dhe pritja e letër porosive kërkon kohën e saj, fakti që zgjasin gjithsesi 3 vite, tregon që SPAK nguron të dalë në një konkluzion, apo është thjesht një lloj strategjie të cilën jo të gjithë arrin ta kuptojnë? Nuk e di. Ju thatë pak më parë që zoti Meta ka informatorët e vetë brenda SPAK. Nuk e di as strategji apo është loj, unë di të them vetëm kaq që nuk po flasim për njerëz të zakonshëm, të cilët kanë bërë këtë lloj transfertash ose kanë bërë këtë lloj korrupsioni. Mund të ndodhë që SPAK nuk ka arritur ende të gjejë provat mjaftueshme për ta vënë nën akuzë zotin Meta? Nuk e di të të them këtë gjë, por unë di të them vetëm kaq që të paktën për çështjen e lobimeve, është një kompani, është një institucion në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, quhet Fara, dhe atje të gjithë kompanitë lobuese deklarojnë nga vin parat dhe çfarë shërbimi kanë bërë, sepse këto janë transferta bankare dhe ato taksohen për këtë gjë. Siç e dimë që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës lobimi është i ligjshëm. Ka pasur Lulzim Basha, Edi Rama, kontrata lobimi, gjithë politikanë, gjithë rajoni. Tani, në SBA deklarohet $1.2 milion, më pak se $1.2 milion, dhe në Shqipëri deklarohen $15.000. Tani, ose kompanit, 5 kompani lobimi, pastrojnë para në emër këtij shkretit, i kanë rënë qaf likes tonë, se likja Burrimir nuk i ka parë ndonjë $1.2 milion, ose Ilir Meta gënjen shtetin shqiptar dhe bën evazion fiskal, ka për të shërë të ardhë. Këtë nuk ka një provë të madhe që du të shikojnë oficerët e BKH-s apo prokurorët e SPAK-ut. Nëse atje është deklaruar që klienti Ilir Meta ka marrë këtë shërbim, ka pirë kafe me këtë senator, ka bërë këtë takim me këtë senator, ka shkuar në këtë konferencë, ka shkuar në këtë Thanksgiving, ka bërë qartë, flasim të gjithë këtë aktivitetin, sa ata janë shumë të detajuara me orë me minuta, atje dhe një kafe që e pi atje, shkruat dhe deklarohet, së merë faturën për këtë gjë. Dhe kur Ilir Meta është klienti në atë mes, dhe këtu në Shqipëri, ky zotria, si kryetari LSI-s, apo më vonë dhe presidenti Republikës, nuk ka deklaruar asnjë nga këto, dhe ndërkohë atje është klient, të në qëfar do më oficer, ose të shkojnë atje të hapim një proces në SBA, po i bëjmë derë neve Amerikës, po i hapim neve proces të njerëzve që kam fshehur të ardhurat në dëm të Ilir Meta, ose të vi Ilir Meta të përgjigjet para drejtësisë. Ky është problemi, sepse Ilir Meta është gjysma e njerëzve të cilët janë në këtë proces, kanë shkuar dhe kanë dhënë deklarata në SPAK. Ilir Meta sa herë shkon ndonjë bashkëpunëtor i tij i afërt në SPAK, tërbohet në përmale dhe në përfusha, sepse e mbajnë më shumë se ç'duhet dhe fletë më shumë se ç'duhet, më shumë se ç'i thot Meta. Kështu që ta lëm drejtësinë të punoj, unë mendoj që ditët në vijim do të kemi deklarata, mund të kemi aksione, mund të kemi arrestime, mund të kemi pushime, ku dëgjon, ditë them që e zeza mbi të bardhë, nëse shkruhet në asë të institucion, ka dy rrugë, ose do të dështoj si institucion, ose do të shkoj dhe në fund ajo që është njësër. Zoti Valteri, ju falenderoj shumë për bisedën dhe për gjitha opinionën që ndatë me ne. Mersi a gjitha jemi.